Marina, ju jeni pjesë e kujdesit social, apo jo, një departament që është i rëndësishëm brenda Universitetit Qiriazi. Eksaktësisht, për çfarë kujdesen ju dhe sa e rëndësishme është prania juaj këtu? Tani në fakt ka një veçantë kryesore te ne. Neve kujdesemi në dy dimensione, që jemi si punonjës sociale dhe punonjës të stafit mjekësor. Pra jemi ndihmës infermier në pjesë, edhe kemi ato cilësi tona dhe neve mund të kujdesemi dhe të përshtatemi për çdo lloj grup moshe, duke filluar që nga fëmijët, adoleshentët dhe më pas deri tek mosha e tretë. Dhe eksaktësisht ka patur nevojë për praninë tuaj këtu, keni asistuar? Patjetër. Neve kemi qenë pjesë edhe të një konkursi të ndihmës parë dhe gjë që na ka bletur goxha, edhe kemi bërë një miksim me degën tonë. Dhe kemi praktikuar edhe me stafin pedagogjik këtu, po edhe me studentët tanë. Edhe është goxha ndihmuese, sepse edhe mjekët ato bëjnë në fillim, ndihma e parë. Absolutisht. Mirë, ju falenderojmë shumë dhe prania juaj me këtë uniformë është gjithmonë e domosdoshme në ambiente ku ka masivitet pjesëmarrje dhe ku ka masivitet dije, sepse edhe kjo është një fushë dije. Faleminderit. Faleminderit.